Bledi Çuçi do tjetë në krye të Ministrisë së Brendshme. Ministri aktuali bujësis është zjedhja e kryeministrit Rama për të zëvëndësuar Sander Leshajn, i dorhequr pas vrasjes së Klodian Rashës nga efektivi i policisë. Kreu të ekzekutivit ju deshën plot 6 ditë për të vendosur se kush do tjetë në krye të digasterit që ka ndëruar më shpesh titular. Milva ekonomit, kryeministri Rama ka vendosur t'i besoj Ministrinë e Bujqësisë. Sot do të dërgoj për dekretim nga presidenti Bledi Çuçin si ministri brendshëm dhe Milva ekonomin si ministre bujqësie, dy bashkëpunëtor të përkushtuar në çdo detyrë që kanë kryer këto vite, me integritet, profesionalizëm dhe kulturë qytetare e politike të padyshimt. Bledi Çuçi mban postin e ministrit të bujqësisë që prej janarit të vitit 2019. Prej shtatorit të vitit 2013 e deri në mars të 2017-ës, Çuçi ushtroi detyrën si ministër shteti për çështjet vendore dhe koordinator kombëtar kundër korrupsionit. Në këtë detyrë, ai udhëhoqi punën për përgatitjen dhe zbatimin e reformës administrative territoriale, një nga reformat më të diskutuara të mandatit të parë të qeverisë Rama. Në 2016-ën, Çuçi ka qenë i deleguari politik i Partisë Socialiste për qarkun Gjirokastër. Në janar 2018 shërbeu si sekretar për çështjet zgjedhore dhe antari kryesisë së Partisë Socialiste, ndërsa në korrik të 2018-ës u zgjodh antari i Kuvendit të Shqipërisë duke kryesuar listën e antarëve të kuvendit që përfaqësojnë qarkun Gjirokastër për Partinë Socialiste. Ndërsa Milva Ekonomi, e cila pritet të jetë ministre e re bujqësisë në vend, është diplomuar për financë kontabilitet në Universitetin Aleksandër Gjuvani në Elbasan. Në vitin 2016, ajo mori postin e ministres së re të ekonomisë. Para se të merrte drejtimin e këtij digasteri të rëndësishëm, ekonomi ka mbajtur postin e zëvendës ministres së shëndetësisë. Ajo njihet dhe për drejtimin prej 10 vitesh të Institutit të Statistikave.